Myrta Ozuni, 23 vjeçare që këtë vit bëri një hap të madh në karrierë, është vlerësuar nga Bashkia Berat si njeriu i vitit 2018 me motivacionin që një figurë e re, plot shpresë dhe të ardhme në fushën e futbollit shqiptar. Në ceremoninë organizuar nga Bashkia, futbollisti u nderua me këtë titull së bashku me dy personazhe të tjerë. Çmimin Ozunit ja dorëzoi drejtori i policisë së qarkut Berat, Artion Duka, i cili në këmbi mori një bluzë të lokomotivës nga futbollisti. Vetë Ozuni ishte i emocionuar për këtë çmim, për të cilin tha: "Ne e privilegjuar ndonë në fundi e cjush, të falenderoj të gjithëve, pasi kjo vlerësim për mua sot shumë, dhe unë vazhdoj të punoj dhe të luftoj për gjithë pasionin tim. Ozuni ka luajtur nga viti 2012-2014 me ekipet U17, U19 dhe me ekipin e parë të Tomorrit, ku në 2014-ën u shpall futbollisti i vitit nga tifozëria Beratase. Në vitin pasardhës, Ozuni u transferua tek ekipi Apollonis, më pas tek Laçi, nga ku këtë verë kaloi te ekipi i Lokomotivës në Kroaci, ku edhe luan aktualisht. Paraqitjet pozitive në Kroaci sollën edhe grumbullimin për herë të parë me kombëtaren shqiptare.